Selam aleikum, jemi në podcastin e 6, dita e 7 e agjerimit. Kemi kaluar temat bukra, në disa në komente në thonë vazhdoni se po e përqejm, është një podcast që ne e kemi filluar dhe më thënë tani vonë, gjithsesi është për muajin e Ramazanit, unë më thënë drejtën jam i kënaqur që Zoti ma ka dhënë këtë mundësi të jem për balteje, spari që po i dëgjoj vetë, ligjëratat po përfitojnë dhe inshallah do Zoti na jep shpërblim që këto ligjërata përcillen dhe këtë të gjithë njerëzit e tjerë dhe Zoti shpërblet ata që i shpërndajnë, ata që i hapin. Kështu që vazhdojmë me macchiato tona. Diskutove edhe ca minuta. Dhe radhës i kaloi, domethënë kishim marrë hurmat. Po, pra kemi edhe hurmat, kështu që është traditë. Nëse është e mundur, unë do ta marr një kokë hurmë. Të bëj mirë. Edhe shpresoj që shëndet për gjithë ditën të të majë sa më fort. Ajo që lam në momentin e fundit ishte domethënë në marrëdhënia që kishte Fatimeja me profetin së selem çastet e fundit. E zauruam dashurin për hirë të Zotit, e zauruam heroizmat e atyre njerëzve, e zauruam domethënë diçka që nga i herë dhe mundja jonë nuk i kap dot. Ajo që të doja të pyesja dhe që shumë njerëz e kanë kuriozitet. Realisht, si ndodh vdekja, si është procesi, si çfarë ndodh në ato çaste që Fatimia qeshi për të futur në një proces dhe për të transferuar në një botë tjetër, e cila për ne është enigmë. Është vërtet, unë do mundohem të shpjegoj vetëm çfarë do bëj Zoti me njerëzit e mirë dhe do nën kuptohet që e kundërta e saj është me njerëzit e këqij. Pra që tregon që ne kemi në dorë goxha. Jo, e mirë se muajin e Ramazanit ne për njerëzit e mirë do folim se nga mëshira ndajmë. Jo, në rregull je. Patjetër. Thotë Allahu mëmënueshëm Kur'an. Innal ladhina qalu rabbuna Allahi thumma istaqam. Është një nga ajetet e surës Fusilet nga më të fuqishmet që shpjegon për udhëtimin. Thamë do flasim për të mirën. Pak në shqip ajetin. Ato të cilët besuan. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Ato të cilët thonë Zoti ynë është Allahu krijuesi i gjithësisë. Thumma istaqamu, nuk mjafton. Pastaj u përqendruan në këtë. Pastaj u bindën Zotit të gjithësisë. Pastaj jetuan me të madhin Zot. Gjitha procesi. E deshën shumë atë. Kishin frikë respekt veçantë. Shpresun ke mshira e ti e pakufishme, thot në qastet që do t'japi shpirt një person që e ka zbatu këte, të nezelu alejhimul me laike. I zbresin t'yre njerëzve në qastin që po jep shpirt e njët. I thojnë dy gjëra. Ella të khafu, ella të ahzenu. Mos u frikso, mos u dëshpëro. Kanë thënë komentuesit e Kur'anit. Momentin e fundit, do të thënë kjo në momentin e shpirtit. Momentin e fundit. Jo, e kam la, ka dalë shpirti, jo, por fillon të proces, komunikim. Jo, është një proces. Është një proces. Okej. Okay. Pra, është ai çasti që nëse i ka ndodhur në herë dikujt edhe nga atyre që na ndjekin, besoj po se ka ndruar jetë një afër, më është çasti që njeriu përqendrohet dhe i hapen syt shumë dhe duket që po shef krijesa të tjera. Mm-hmm. Pra kush ka parë njëri duke vdekur në mënyrë normale? Dhe i syt, pra ka qenë akoma në vetdije. Po duket sikur shoqëron diçka. Po, është e drejtë për drejtë. Biles ka një proces tjetër që kur vjen engjëlli që ka përmend Zoti që merr shpirtrat, syri hapet pastaj fare. Kjo është çasti që nuk zgjat më shumë 30 sekonda, 1 minutë, 1 minutë e 30 sekonda dhe kam ik njeriu. Humbet pra, komunikimi me njerëzit e afërt. Mbaron çdo gjë. Komunikimi mbaron që kur fillon shikoj engjëll përgjithsisht. Kurse ky është çasti që s'ka më, se ka raste rrin njerëzit 24 orë. Mm-hmm. Shkëputen nga kjo botë, po akoma nuk ka pushu zemra edhe akoma s'ka vdek. Po fizikisht. Por ka hik nga aspekti i folurit edhe komunikimi nuk e bën dot më dhe i shef engjëll dhe pret çastin kur të vijë ai me ia marr shpirtin. Se Zoti ka llogaritë edhe thithjen e fundit të oksigjenit. Çdo gjë është brenda matematikës universale. Asnjë njeri s'mund të jetojë një thithje oksigjeni më shumë se çka ka caktuar i Madhi Zot. Kështu është me Kur'an. Dhe në çastet që po transferohet shpirti dhe po ikën nga trupi për shku ke i madhi Zot, engjëjt i thënë dy gjë, mos u frikso dhe mos u dëshpëro. Ella të hafu, ella të ahzenu, me Kur'an. Dhe kanë thënë djetarët, që janë të dy shprehje? Kanë thënë, kur i thënë, ella të hafu, mos u frikso,
për atë që ju e thatë që është ushtim në dimension tjetër. Është i frikshëm. Është i njeriu ka frikë nga e panjohura. Ato e sigurojnë. Ke nevojë për fjalë të mirë në ato çaste. Ke nevojë për siguri. Se dia e kap kamera po, domethënë mishi bë fillo bëhet vetë kokrë. Është realiteti i Kuranit famlart. Thojnë mos u frikso për atë që ke përpara, se Zoti dhe ne si sebeb jemi me ty dhe shpirti qetësohet. Pastaj ka i problem tjetër. Se në kohë që ti pëndroj jetë, mund t'i kesh të afërmit e tuaj aty. Kanë thonë, mos u dëshpëro, se dhe ato s'ka për t'i harru i madhe i Zotë. E treta, o e bëshiru, bil gjennet i leti kuntum tua du. Pastaj vjen përgëzimi, rëndaj njëri është krijesë e lartë. Vjen përgëzimi më i madhë, dhe e përgëzojnë thot me gjennetin e Zotit të përjetëshëm që i është premtu. Çfarë i thuhet? Mos u mërzit se gjeneti që t'ka premtu Zotit do t'a dhuroj, dhe në të do t'ke shfar do shpirti, qfar të do në zemra, dhe qfar që konë mendy. Pastaj mbyllën a jetet, la i dashur, nuzulën mjën nga furri rahim. Tha pritje, pritje, nga falësi i madhë dhe mëshirus i madhë. Është ajet, është mbyllje e bukur, sepse të regon bujharinët madhit, Zot. Tha nuzulën, kjo pritje, nuk mund t'a boj kusht tjetër. Këte mund t'a boj vetëm a i që falë çdo gjë, dhe është mëshirus i jashtëzakonshëm. Dhe pejgamberi ka shtu komentin e kësaj. Pra, si është Kurani, falni namaz. Pejgamberi ka tregu si falet namazi. Dy rekate sabahu, katër rekate yleja, ikindia, katër, akshami, tre, detajet. Pra, Kurani është ekstrakti, pejgamberi është modeli i praktikës. Tani këtë ajet dhe disa ajetet e Kuranit shumë të fuqishme, por ne nuk kemi, ndoshta do i trajtojmë në mënyrë graduale, qofse edhe vlezërit dhe motrat që na ndjekin e duan këtë tema, se ne do përshtatemi edhe me mesazhet dhe komentet që na shkruajnë vlezërit dhe motrat tona. Por nëse duan informacion më të thelluar për temën tonë, un jam i gatshëm, se ka ajete të fuqishme shumë për këtë temë që po flasim. Do është në dorën e tyre se çfarë kërkojnë. Po. Qofse ato në komente thotë thellojeni temën, e duam akoma procesin, po, e duam gjitha neve do thellojmë. Ne do hym thellë. Okej. Okay. Kështu që unë do pres komentet dhe podcastin tjetër do të ngacmojmë mbi komentet që do kemi. Okay. Perfekt. Ne sqarimi që po bëjmë tani është gjimnaz. Qofse do kërkojmë vlezërit dhe motrat më shumë ne do kalojmë në universitet shpjegimit. Pra më gjëra kam fjalën. Se në gjimnaz po marrim bazat, ose po rikujtojmë se i pjesë e vlezë dhe motrave kanë dëgju, po rikujtimi është gjë shumë e vyshme në islam. Pejgamberi ka thënë, kur njeriu është duke u nda nga jeta kësaj bote, Zoti madhnushëm me mëshirën e vetë, ja merë njeriu të shpirtin, si ajo pika e fundit e ujt që është në shishe, dhe ti e këthen kështu shishe, dhe ajo fillon nga dal, nga dal, nga dal, but, dhe rrëshjet edhe del. Kështu ja merë Zoti i gjithësis shpirtin të dashurve ti. Më letë akoma do t'ja merë të Fatimes. Prandaj ajo qeshte dhe busjeshte se aje kishte të qartë nga baba i saj, që Zoti i përkëdel me të mirat e ti dhe shumë i mëshirëshëm me dashurit e ti. Dhe ajo ishte e dashura Zotit. Zoti e donte shumë Fatimen, donte shumë pejgamberin, mbi gjitha dhe familjen e ti. Pra në këtë dimension, ato jetonin në i këndvështrim tjetër. Vjen, thot, engjëlli dhe i thot, o shpirti mirë, dil për të kënaqësia e Zotit gjithësisë. Sepse ti ishe shpirti mirë në trupin e mirë. Dhe thot, këtu në këtë qast, shpirti del kaq butë sa e përmendëm ne si ajo pika e ujit që po del. Kurse hasha lila tham, nuk do flasim, vetëm i shembull do jap që kur njeri është i keq dhe i thuat, o shpirti i keq, dil nga trupi i keq, sepse mëkatet e tuja ishin shumë të edhe hidrimi i Zotit ka ra mbi ty, ai nuk del si pika ujit, ai thot shpërndahet nëpër trup dhe shpirti del me shumë vështirësi, me imponimin e engjëve se s'do ndali, ku do shkoj? Ai Zot që e ka kriju, ti po ja kthen shpirtin shumë të nxirr, me shumë gjinafe, ose ndoshta me mohimin e Zotit. Po tani ta mohosh Zotin dhe ka arkuat shkosh ke Zoti, nuk shkon. Nuk do ndalim te kjo pjesa. Që në momentin si çdo profeti që jepet mundësia e zgjedhjes, pra vetëm profetëve jepet mundësia e zgjedhjes që të qëndrojnë në këtë botë apo të ikin, dhe profeti sallallahu alajhi wasallam do të thonë si në vazhdimsi e zgjodhi tek shoqëria e lartë o Zot dhe tha të tre herë, dhe ata të pranishmin që ishin tha iku, tha zgjodhi, tha Zoti në mëndësh. Në momentin se si ti e përshkruan, tani ne fillojmë të qartësohemi pak me dëshirën e këtyre njerëzve të mëdhej që kërkojnë të ikin me shumë dëshirë dhe me shumë gëzim. Kjo tregon se çfarë bukurie dhe çfarë madhështie dhe çfarë bujarie i pret ata në botën tjetër. Ne kemi frikë,
dhe është natyrshme. Është normale. Kurse ata cilët e kishin kuptuar drejt vërtetën nuk kanë pas tani po të kuptoj, jo, po tani po të kuptoj si vjen podcasti përpara, pse Fatimia qeshi, pse profeti sa selam ja komunikoi, pse nuk hasi, domethënë atë që ne vuajm 6 muaj ke doktorin ose do të na jepte një lajm tillë, pra por për të kuptuar pak proceset duam nda një histori, ne kemi shku bashkë në Kosovë. Kemi ikur bashkë në Kosovë për shkak të një mesazhi dhe si ato dhe, në atë kohë për shumë njerëzit e vite më përpara, pra sheku më përpara kur dëgjonin një hadith merrnin rrugët, ne sot po e bëjmë publike për herë të parë, kemi shku në Kosovë vetëm për shkak të një mesazhi të një ëndre që një doktor ka parë për kolegun e vet. Unë nuk do flas se ti do ta tregosh ëndrën, por po them deri në një moment ulëm tavolinë për të të lënë një lloj privatësie me të. Ula pak një tavolinë tjetër dhe shikoja personin që fliste me ty, që i kishte sytë mbushura me lodë dhe shpeshherë i fshinte dhe tregonte atë ëndër që i kishte parë. A mundet ta ndajmë me dëgjuesit me shikuesit këtë ëndër, sepse realisht unë e kam dëgjuar, nuk po bëj as në fonjë za atë pjesën e show-t apo diçka. Por është aq e bukur saqë kam qejf, domethënë që ta ndajmë edhe me. Është dhe ne me që u futëm te kjo pjesa e ëndrës, do ta ndajmë, do ta përzihem me hadithin, a? Jemi duke treguar një hadith profetit, po ka ndodhur njëjtë gjë. Pra po e sjellim atë kohë që vazhdon po e njëjta gjë ndodhet edhe sot. Patjetër, sepse me këtë person ëndra që ka parë është komplet ajo që ka treguar ose një pjesa e asaj që ka treguar pejgamberi alayhis salam. Më tregonte që e kishte koleg. Nga ditë thot ishim punë bashkë dhe mbasi i bën analizat i thanë që kishte një problem shumë të madh me zemrën dhe nuk do e shtyrte dot atë ditë. Aorta ishte e çar. Futet në operacion dhe ne shpresonim thotë që ai do të dal, ai vet pare se të fusë në operacion thonë s'dal më sepse e di çfarë është kjo sëmundje, i situat tepër e vështirë, po siç tham, sa më shumë vështirësohet në pamjen e jashtme, aq më shumë shira Zotit vjen. Sa ai Zoti kështu është. Shef robin e vet në vështirësi, ja zbret mëshirën. Thot mas 3 muajsh jam lut Zotit 3 muaj për ta parë një herë në ëndër. Pra vdiq në sallë në operacion. Do ishte dy shok shumë të ngushtë. Nuk u ndani, vetëm gjumi i ndante atë. Dhe kur masolli mesazhin celular, un pastaj siç edhe ju e treguat që u nisëm në Kosovë vetëm për këtë gjë. Desha ta dëgjoja sepse më ka bërë shumë përshtypje. Dhe mas 3 muajsh Zoti ja jep të mundshme që ta shoj doktorin, kolegun, vllain e vet, të afërmit, sikur i dha i madhi Zot leje, dhe thot afër kohës sabaut, janë ato ëndrat e pastra fare. Kalova thot si në një varkë, në një breg tjetër dhe ai më priste aty. Nuk do doja të futem në emra për shkak të respektit familjarëve me radhë, por do t'rregoj atë që ka parë. Thot ju afrova dhe e përqafova. Por në ëndër isha i qartë që ai ka vdekur. Pra ëndra e pastër fare, pas i lloj ndëryrje as nga shejtani mallkum, as nga vezveset e personit. I thot a vujte kur dhe shpirt. Pra ke parasysh kur e ke një shumë të afërm edhe thun sallë operacionit në operacion ka ndenjur 17 orë. Dhe imagjino sa ka vujt tani një nga shokët më të afërt në sallë ai dhe hëse po shpëton kështu dhe e 3 muaj nuk e kishte harru dhe e pyet që vujte. I thot ai vujta. Kur kam qenë thot në sallë të operacionit, filluan këmbët të më ftofen, si që është në islam. Shpirti fillon ngrihet nga këmbët. Dhe në kohën që filloi, pjesa që më ftofte nuk më lëviste më. Pra vdes. Po, si që është me besimin islam. Bile se disa dietarë kanë thënë që e fillon Zoti nga këtu, se nga sikleti vdekes njeriu do lente nam të fillote në pjesë tjerë, do hikte. Dhe Zoti i blokon këmbët në fillim që ai të dorëzohet ka deri Zotit për ta dhënë shpirtin. Dhe ky i tregon që isha në sallë të operacionit, në ëndër tani, imagjino çfarë ëndër çuditshme. I thot filloi duke më ngret shpirti thot. Dhe në pjesën që më kalonte, ajo pjesë vdiste. Pra si lëvizshe më si ndjeshe më kishte mbaru. Erdhi dhe fiks pasha të madhin Zot, që o një dhe një vetëm e zbohen dy, janë dy ajete Kurani, vëlla. Ajeti i parë thot dhe kur vjen shpirti në krahror. Dhe ajeti i dytë thot kur vjen shpirti në fyt. Kur vjen krahror këtu,
fillon shfaqjen e engjëjt dhe është procesi nga këtu deri këtu është procesi i vdekjes. Ti ke hyrë në botën tjetër. Një është në sure, pse tham, jemi në gjimnaz, nuk do hyjmë detaje. Një është sure Qiyame, një është sure Waqia. Po deshën vëllezri dhe motrat ne të thellohemi në këtë temë. Neve do të shkojmë pastaj edhe më larg dhe do t'i shpjegojmë më me detaj. Kur ka pasha Zotin, un po ne jam çudit. Thotë kur ka ardhur shpirti këtu, tregon tani personi që kishte ndruar jetë veti, tregon kolegut vet, vllajt vet, shokut vet se çai ka ndodhur në ato çastin sallë të operacionit. Mjekët sipër kokës ti, duke punuar me zemrën. Thotë kur ka ardhur këtu shpirti, un i kam pa engjëj. Drejt, si që të regon profeti alejhi selam. Dhe thot, pastaj, ka fillu duke më dal. Ka shku në fytë dhe ka dal. Qoja e çuditshme që i ka ndodh, që i tregon, thot, ju më ndojshit se unë mund të kthesha, unë e disha që do vdisha. Pra në vedijen e vetë kështë qenë i qarë që do vdesi. Në kohën, thot, që më del shpirti, unë e shof trupin tim dhe mjekët duke punu me mu. Drejt, e kam su këte ëndër si Kur'anin, e kam qartë. Dhe thot, sa po e pash trupin tim dhe mjekët duke punuar me trupin, më marrin engjëjt. Dhe në fragment sekondi, unë e lej këtë botë. Ua mi ora i him, barzahun i lajomi ju basun. Tha në kohën që vdes, njëri u thot atë kthejmë dhe jertë bëj punë të mira, thot, jo, sa ty vetë pengesa deri ditë në gjykimit. Në qasë thot kam hikë. Dhe engjëjt që më morën më veshën me veshje të bardhë. Pejgamberi ka thonë vishet me qefin për xheneti. Tekstualisht. Dhe thot në fragment sekondi unë i kanë ka kjo botë. Se engjëjt lëvizin me shpejtësi shumë madhe dhe e marrin shpirtin. Dhe thot kam pa çudi të madhe për botën engjëllore që kam kalu lart. Kaloja dimensionet, hikja për lart dhe vetëm engjëj shifja. Pejgamberi ka thonë qeli rëndon dhe i takon që të rëndoj, sepse nuk ka largësi më shumë se sa një plomb, vetë se është një engjëll, o duke u fal, o duke bo seshë dhe duke bo ruku, ose duke madhëru Zotin e gjithësisë. Kjo thot e kam pa, pejgamberi a.s. në ndër ka thonë, kur një shpirti shkon për lartë, engjët janë kudo. Dhe kur shpirti është i mirë, pyesin, që është shpirti mirë? Kur është shpirti keqë, ato pasaj e lenë atë të keqën e vetë. Pra po ta shofsh hadithet dhe ajetet janë sinkron me këtë ëndër. Thot jam gjithë derdhin qelë. Pejgamberi çka ka thonë? Besimtarit thot i hapen dyert e qellit, kurse jo besimtarit i mbyllen, nuk ka shanse të kaloj. Çka thot ky ëndër? Thot kur kemi arritur në dyert e qellit, thot të shton një zë ndal. Sa ajo derë nuk kalohet, vetëm pasi je ly me ernat e mira. Performancë. Dhe çuditërisht, më thot, ti e ke pa duke qajt, unë po të them atë që po më thoshte, a i që kështë ndru jetë, që është ly me këto erna, kur ka qenë duke kalu qelin, i thot në ndërshokut vetë në mandje, që që a i rështë, ajo nuk është i dordorandi i kësaj bote, dhe më i mirit ma i javë, ajo nuk hikën ma, së është prierëve të gjennetit. Dhe unë thot i afrojmë dhe nuk e ndjeja. Dhe i shte qëtit. A i kështë thot nuk e ndjen, dhe më pyti mu pëse se ndjeva. I thash, kështë ka ndodhë dhe me profetin. E ka pa shpinë vetë në xhenet, i ka thonë Xhibrilit ta të futem, ka thonë jo se ti je akoma në dynja. Ti s'ke pas, i thash shanse sepse janë komplet dimensione të tjera. Dy botë ndryshme. Dhe e ka pyet. Tha masi ma tregoi këtë, i kishte thonë ëndër shumë e pastër dhe shumë e drejtë për drejtë dhe ky që e ka parë shumë i kristal në ëndër. I ka thonë a ka njerëz atje? Pra ku je? Se mirë, pas ke vdek, pas e kalu këtë proces, ku je tani? Dhe i kishte thonë o, vla, nuk mbaroj njerëzit atje ku jam. Vla. Por unë aktualisht jam taku vetëm me gjyshen time. Dhe ma atje po qëndroj. Taku me gjyshen? Me gjyshen time dhe atje po qëndroj dhe më qast kam arru i detaj. Vetëm i detaj e shef, më kujtu. Kur jam taku në fillim, i ka thonë si të arrita... Të isha me ta kujtu. Po, pa ti edhe të ma kujtosh. Po nga që ishe me shumë rritëm. Jo, të ma thuash. Që nga moment i kalimit bregut me arkë. Pare se mi i thonë si të ka dalë shpirti, e ka pytë, si të takoj unë ty, se ti ke vdek, e unë jam gjallë. Dhe i ka thonë, ma zhëdhën leje me taku tre njerës. Nënën time, pashortin time dhe ty. Dhe kjo është 100% me fe, sepse në botën tjetës mund bëjë njëri u që fardoj.
duhet Zoti Gjithësisë dhe engjëjt të japin leje për të kryer diçka. Dhe këtij Zoti ka dashur të japi leje për vetëm këto tre persona që ai ka pasur në shpirt. Kur thot, më tha ri vetëm me gjyshin time, dhe në atë çast tha, mbaroi koha. Subhanallah. Unë tani duhet hiki dhe thot, sikur fluturoj për lart dhe më thoshte mos u mërzit se unë jam mirë. I jep edhe për edhe si lajm, domethënë që për hapë që jam mirë. Pejgamberi alayhis salam ka thonë një gjë ta lidh me të fundit, që ka thonë el mar'u ma manahab. Dhe kjo i ka gëzuar pa mas shokët e vet kur e kanë dëgjuar, ka thonë njeriu do të jetë në botën tjetër me atë që e don. Dhe ne thotë dojshim shumë profetin, inshallah jemi me profetin. Tani unë e pyeta në tavolinën që ti e ke parë, unë e pyeta zotrin që isha, i thash, ka pas në i lidit vetërand me gjyshen? Tha, nuk ka pas njërin si përfaqin e tokës që gjyshja ka dash më shumë se kjo person. Allah. Pasurin që e ka pas, nuk ja ka lonë fmis, ja ka lonë fmis, ja kështë lonë këti. Subhanallah. Dhe Zoti i ka takua tje bashkë. Në tre këto tre raporte që është dhënë leje, si që është bashortja, nëna dhe shokun e gusht, që elemente shka pas kjo në këtë botë, të cilës, do të thënë, ishte të bashortja, ishte të nëna, që elemente shkishte ky doktor i cili normalisht u mbështoll me qefina, u parfumos të bërting gjenet, se kështu do më thënë, vetëm më andër i bi që të shpresojmë gjithë, besimtarët gjithë, shpresojmë besimtarët e ndershë. Por që kishte kjo elemente, sepse në kodë profetisë a selim zagonish, kur dikush përgzoj me gjenet, e gjemonin nga mra për të kuptu, na ep në i shenjë, do më thënë, nëse e ke pyt, qëfar kishte kjo veçori, që ta ndjekim dhe neve ose si e fitoi ky xhenetin. Ai tani nuk po saktojm xhenetin, a? E po mirë, po si bash. Ne po themi shenjat janë të mira. Po se ëndra vjen për tutshmërinë me hadithet dhe me po ka shumë vërtetësinte. Tani edhe jeta e atij ishte bazuar këto treja që ai erdhën leje. Ai kishte përbosh me bosh çdo sakrificë për nënën. Ai kishte gjatë. Dhe leja ju dha për nënën. Po, nën këmbët e nënës xhenetit. Është xheneti. 1. Mbaroi respekti prindërve. E dyta, ai ishte i familjar i rregull. Me bashorten edhe me fëmijët. Më i miri për ju është ai që është më i miri në familjen e tij. Se po të marrin çik rolin e vogël. Po, jo, zoti tash problem se ne kujtojmë njëri tjetrin. Dhe e treta, besnikëria në shoqëri. Të dy njerëz e këshillonin njëri tjetrin, ishin profesionistë fushës, të ditur dhe njerëz të mirë. Dhe kishin nda mirësi me njëri tjetrin, dashuri, nuk ka gjë më të mirë se sa dashuria e sinqertë në shoqëri. Dhe këto i kishin dha këto raporte dhe Zoti i dha leje edhe për këtë shok. Dhe po ta shikosh, aty nuk e ikte mendja mbrapa 3 muajsh lut Zotit më e pa ndër. Pra, ajo që ka tregu pejgamberi alayhis salam në një hadith që unë nisa dhe atë që ka parë ky vëlla për vllajën e vet, Zoti na mëshiroft gjithëve, është e njëjta gjë e cila ne na mëson Islami. Jemi në fund fare dhe kjo është diçka që është folëm për mënyrën dhe më thënë që ka përshkru profetis sa se lem 1400 e sa vjet për para, po flasim që për një ndër e cilë e ka ndodhur një vit më për para. Para se ta mbyllim, unë e kam momentin më të bukur tjetës hadithin që thot të më marë mali për vlezit e mi. Ta mbyllim me këtë hadith me ke 1 minutë kohë, më bësh një përshkrim edhe kësaj radhe mbyllë ti domethënë atë. Po unë vdes për këtë, vdes për këtë. Po edhe kë i ka çuditë dhe shokët e vet sepse për pejgamberin ishte në fundin e jetës vetë dhe tham ka marrë shumë malli për vëllezrit e mi. I than ja Resul Allah, ne jemi vëllezrit u, jo tha ju jeni shokët e mi. Pra shokët janë dhe i gradë më lartë, sepse janë ato që ndanë çdo gjë, devotshmëria e përkushtimi atyre, po pejgamberi nuk harrot edhe vëllezrit e tij. Vëllezrit ishin ato që vishin mbrapa dhe nuk kishin takuar me pejgamberin. Po pejgamberi do të ato shumë se e dishin që do ishin besimtarë të mirë. Dhe shokët e tij u çuditën, po edhe sikur u mërziten kuptimin. Tha i dërgumi Zotit, po si të merr malli ti si një? Jo, tha. Sepse vëllezrit e mi janë ato që janë devotshëm. Kjo është i koncepti i madh. Dhe të devotshmit, vllai i dashur nga Ademi a.s. deri ke pejgamberi a.s. deri në fundin e kësaj bote janë vëllezër dhe ato pa u takuar në gjenerata në kohë të caktuar, ato janë një. Ato e duan njëri tjetrin. Pse ne përmendim sot dietarët e sahabët, ne si kemi taku? Po devotshmëria e tyre na bën që ne ti duam ato. Dhe tha unë i dua ato që do të jenë devotshëm dhe besimtarë të mirë. Do mbesojmë pa. I than, o i dërguar i Zotit për të mbyllë minutin. Si do i njohësh ti ato? E këtu kam i sugjerim për ato që në ndjekin.
Tha, unë do t'i njohë ato për i gjurmeve të abdesit. Allah i dashur, ditë në gjykimit, qofshim falë të madhit, Zotë, kur t'i dalim ati për para, gjithë do i dalin. Imeti Muhammedit a.s. do ketë nur në pjesët që ka marë abdes. Dhe nur, se profeti ka thonë, as-salatu nur, namazi është dritë. Dhe abdesi pjesët që janë marë do shëndrisi ftyra e besimtarve dhe e besimtarve të ndershme që kanë marë abdes dhe janë falë, është si drita djelit. Duar si drita djelit dhe pjesët ku janë marë abdesi janë nur dhe pejgamberi, sa ti shovi thonë këtë janë imeti im. Sepse kanë marë abdesi, janë falë, kanë agjiru dhe kanë qenë njerës të mirë. Inshallah. Kjo ka qenë podcasti i gjasht dhe normalisht valaj dëshmojmë që ashtu si që ka marrë malli profetin sa selem, nga ka marrë malli dhe neve për të ataku, kuptohet jo në gradat e Fatime, si cila ka busqesh, por edhe neve kemi shumë dëshirë të shofim, dhe shpresojmë që të këburimet e haudit të përqafojmë edhe... Amin. Kështu që ngenemi të podcast i radhës, Zoti është përblef të agjërim të letë, dhe inshalla gjithmonë bajnë në mëndje, se ky burrë i cili normalisht solli këtë fe dhe mbajti gjithë të peshë në njerëzimit ka shumë mall dhe dëshirë na takoj ashtu siç edhe ne kemi. Shihim podcastin e radhës. Selam aleikum. Aleikum selam.